Nderuar kryetar, nderuar koleg, Shqipëria është vendi më i pashëmbull në botën e qytetëruar dhe demokratike, ku abuzimi me paranë publike dhe korrupsioni i kthyer në sistem, janë dy alternativat më të dalluara. Dihet që xhepat e qytetarëve shqiptar janë grabitur dhe grabiten ditën për diell nga çdo qeveri në 30 vjet, pa i bërë dallim asnjërs nga këto qeveri. Ndërsa në anën tjetër, rriten shpenzimet e luksit nga titullaret e institucione. Shumë fishohen dietat dhe financohen aktivitetet pa dobishtme thjesht që të xhirohen parat e buxhetit shtetit. Kjo gjë instrumentalizohet përmes formave nga më të ndryshmet dhe larg syrit të ftohtë vëzhgues, larg syrit të opinionit publik, ndërsa institucionet arbitër, agjencitë ligjzbatuese bëjnë një syqor dhe një veshurt duke heshtur kur parat publike, taksat e qytetarve përfundojnë në xhepat e zyrtarve. Ky model grabitje është ngritur në sistem në vendin ton dhe përgjegjës nuk ka. Reformohet drejtësia, bëhet drejtësia re dhe sërish nuk shohim asnjë shembull të ndëshkimit ligjor për abuzime me detyrën. Taksat, por dhe në fakt bëhemi dëshmitar të amnistimit të zyrtarve që groposjen e disa dosjeve të korrupsionit madhor në këtë vend. Dhe askush nuk flet. Aq më pak avokatja e Lulit Jojo. Institucioni ekzemplar që paguhet pa bërë asnjë punë nga buxheti i shtetit është avokati i popullit. Titullarja e këtij institucioni, avokatja 17 majit, në 3 vite në kryet këtij dikasteri shumë larg pritshmërive nga ajo që është vënë, ka një administratë të politizuar të vënë me njerëz partijak që nuk kanë lënë asnjë gjurmë në 3 vjet që paguhen nga buxheti i shtetit. Avokati i popullit vetëm emrin ka tillë, sepse vetëm për popullin nuk kanë punuar këto 3 vite. Një pushtet që ju dhurua Partisë Demokratike në 2017 në zbartim të marrëveshjes Rama Basha dhe titullarja dhe administrata e asaj mendojnë që s'kan asnjë detyrim para ligjit, shtetit dhe qytetarëve, sepse janë aty falduratës pa asnjë meritokraci. Të paktën siç e parashikon ligji që ka miratuar qeveria aktuale, që parashite modelin konkurues në të institucion, jo të çokave dhe të kleringut të Pallatit Vlorës. Ky institucion merr nga xhepat e taksapaguesve shqiptar çdo vit plot 1.3 milion euro. Për çfarë paguhen këto para? Sigurisht, për rroga, udhtime, dietja, por më e keqja është se veprimtaria dhe ndikimi i këtij institucioni, siç e tham, është 0-0-0 me xhuf. Nëse nuk mbaron, nuk mbron të drejtat e qytetarëve, cilat në përkëmen nga shteti, në përkëmen nga drejtësia, në përkëmen nga të fortët e këtij vendi, për çfarë paguajnë këtë institucion saqimet e kokës, ne dhe gjithë shqiptarët? Për dieta, për udhtime, për qefe? Jo, kjo nuk duhet funksionoj kështu dhe, dashur koleg, nuk duhet ta pranojmë asnjërin nga ne këtë gjë. Zotria që rrim brapa, nga 2017 e këtë institucion e përdori për si qok për mikun e ti, si që quam vetë, kote fundit, Lulzim Bashën. Produkti 17 majit famshëm 2017-ës. Avokati i popullit është institucioni tipik që siç mban në përkëmb atë marrëveshje gentlemanes të politikës shqiptare, një administrat komplet e paaft dhe që me shumë se 3 vite nuk ka trajtuar dhe as kanalizuar në rrugët e zgjidhjes qoftë edhe problemin më të vogël që kanë pasur qytetarët shqiptar me letra, se kështu me raporte mund të kenë gjithë. Dhe të flasim për një mori problematika që kjo qeveri dhe qeverit në përgjithësi u shkaktojnë qytetarëve shqiptar çdo ditë. Ku ishte avokati i popullit ku qytetarët ikën nga sytë këmbët nga ky vend për shkak të varfërisë ekstreme të shkaktuar nga qeveria? Flasim për një eksod që në vitet e fundit ka prodhuar shifra tronditëse. Ka një shkak, ka një arsye, ikin nga varfëria. Nuk ka vende pune, ikin se mungon shteti ligjor. A ka përgjegjës për këto? Sigurisht, përgjegjës është vetëm qeveria. Kush e vën lëvizje qeverin? Institucionet e pavarura. A është avokati i popullit institucioni pavarur?
Kushtetuta kështu e një me letra, por në realitet jemi ndeshur me të kundërtën dhe bilanci i këtij institucioni në të gjithë treguesit e tij është zero. Ku ishte avokati i popullit kur rënoheshin shtëpitë e banorëve të Astirit, jo për t'i hequr, jo për t'i hapur rrugë projektit të Unazës, po për t'i kthyer pronat e tyre në komplekse pallatash për biznesmen të lidhur me qeverinë? Ku ishte avokati i popullit kur konsumatorët shqiptar bifaturohen nga OSHE-ja me fatura mujore të energjisë elektrike, me fatura të ujësiellësit? Nuk flasim për një rast, apo dy, apo tre, por me grabitjen tërësit qytetarve. Ku ta kërkojnë ata drejtsinë në një shtet agresiv ku nuk ka qëllim të mbrojë taksapaguesit e tij, por përkundrazi kërkon të thith edhe pikën e fundit gjakut për të mbushur xhepat e pasuruar belerët e pushtetit? Vitin e kaluar ne u përballëm me një fatkeqësi kombëtare, tërmeti 26 nëntorit. Rastësisht avokati e popullit u gjet në Bogota të Kolumbisë. Jo vetëm që nuk e ndërpreu vizitën, por nuk denjoi as të solidarizohej me viktimat e tërmetit dhe me tragjedinë më të madhe natyrore që kemi provuar ndonjëherë në këtë vend. Kishte për detyrë të kërkonte transparencë nga qeveria dhe përgjegjshmëri për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve dhe për t'i trajtuar ata në mënyrë të barabartë. Por kjo nuk është e gjitha. Sa kohë që ky institucion, kur vjen çështja te bilanci vjetor i punës, nuk ka se çfarë na tregoj ne, nuk ka se çfarë t'u tregoj qytetarëve, pasi të gjithë janë bindur që nuk vlen për asnjë gjë, do të ishte më e udhës të shkrije fare ky projekt dhe 1.3 milion euro qeveria ti shpenzonte në projekte serioze dhe ti hithte këto para për ti investoj në shkolla, në kopshe, në çerdhe dhe mos t'ja akordoj si bonus zyrës avokatisë së Lulzim Bashës. Faleminderit.